Zjarri në impiantin e Bagsværd në rrethina të kryeqytetit Kopenhagen është i dytë për kompaninë farmaceutike Novo Nordisk. Brenda një jave, zjarri masiv ka përfshirë të pesën e zyrave të grupit farmaceutik danez Novo Nordisk në Kopenhagen, prodhuesi tabletave për rënje në peshë Ozempic e Wegovy. Pas më shumë se 3 orë, zjarri gjigant raportohet është nën kontroll, teksa më shumë se 100 zjarfikës punonin në të, tha për jetin AFP kreu i zjarfikse Martin Smith. A i shtoj se zjarri duke se ishtë njësur një prej kontenjerve në impjantet Novodor Nordics dhe ishtë përhapur në zyrat e kompanis në Bagsværd në periferin verjore të Kopenhagen. Shtëllungët më dha tymi, gri shieshin nga largë në vend gjare shkuen agjensia vendeseve Rizal. Novo Nordics thot në një koment se tymi nuk është toksik. Një zjarë shpërtheu në impjantin e Novo Nordisk në Bagsværd dhe u përhap në ndërtesën e zyrave ngjitur me të. Tymi nuk është toksik dhe nuk raportohet për plakosur. Javën e kaluar një zjarë tjetër shpërtheu në një impjant në ndërtim të Novo Nordisk në qytetin Kalundborg.